Kriza politike gjithnjëherë më shumë po I shqetëson investitorët e huaj në vend. Në rast se situata nuk stabilizohet, atëherë mund të kemi ulje të ekonomisë, deklaroi Stefan Peter, kryetari I Këshillit të Investitorëve të Huaj. Bazuar në rezultatet e hulumtimit, investitorët e huaj më së shpeshti janë të pakënaqur nga mungesa e stabilitetit ligjor, politik dhe shoqëror, niveli I korrupsionit, procesi I integrimit të bashkimit evropian dhe për një pjesë të procedurave administrative. Ky shqetësim flet për përmbysjet e optimizmit që e kishin investitorët e huaj vitin e kaluar. Sipas anketës, në lidhje me klimën biznesore për muajin mars dhe prill të vitit 2015, të realizuar me 118 kompani në vend, pjesa më e madhe e tyre kanë dhënë vlerësim të kënaqshëm. Përkundër pasigurisë politike me të cilën ballafaqohet vendi në këtë periudhë, 68% e të anketuarve konsiderojnë se klima biznesore për vitin 2015 ishte e kënaqshme dhe se ata I adolën të realizojnë atë që e kanë planifikuar sipas planave të punës së kompanive AM. Sipas rezultateve të hulumtimit, pjesa më e madhe të anketuarve parashikojnë se kushtet dhe klima biznesore në Maqedoni për vitin 2016 do të jetë e njëjta. Por megjithatë, ata janë optimistë se puna e kompanive të tyre deri në fund të vitit do të përmirësohet, e sidomos theksojnë ata në rast se Maqedonia hyn në Bashkimin Evropian.